Chamond Bayan deshti nuk e di se Chamond Bayan te i kang me këtë zëtërin të ten ten se muzika ten ten Kida, the only Kida. Oh no no no, çelik mas jep çelik as ja hoçë truni. Pas keni pa makte çfarë bëhet? Në backstage. Pas keni pa makte. Ky nuk quhet se ky zdi sa këtu. Fifi. Fifi Kida. Luis Nami. Alle çelik. Kurjo. Chamond Bayan te sti nuk e di se Chamond Bayan te i kang me këtë zotrin këtu. Ten ten. Se muzika ten ten. Kida, the only Kida. Oh no no no, çelik mas jep çelik as ja hoçë truni. Pas keni pa makte çfarë bëhet? Në backstage. Pas keni pa makte. Ky nuk quhet se ky zdi sa këtu. Fifi. Fifi Kida. Luis Nami. Alle çelik. Kurjo. Zdi sa këtu. Fifi. Fifi Kida. Luis Nami. Alle çelik. Kurjo.